që të thartë të ndërruat. Njëra prej objektivave kryesore të policisë e Kosovës është luftimi krimit organizuar dhe korupcionit, fenomene këto që shqetësojnë shoqërinë tonë. Si drejtori i përgjithshëm i policisë, unë çdo ditë jam dëshmitar se sa vendimtare mund të jetë shtetja juaj gjatë hetimit të rasteve të korupcionit. Për të realizuar misionin tonë, na nevojitet mbështetja juaj. Së bashku kundër korrupsionit.